Zgjedhjet për pushtetin vendor të 30 qershorit shndërruan Komisioni Qendror të Zgjedhjeve në viktim të konfliktit politik. Kjo ishte deklarata e kreut të KQZ-s Klemen Zguri gjatë raportimit në Komisionin e Ligjeve për aktivitetin për gjatë vitit 2019 të institucionit që drejton. Në opinionin e ti, zgjedhjet lokale ishin jo normale. Konflikti i fort politik i vitit 2019 dhe përplasja për zgjedhjet lokale ndikuan thelbësisht në performancën e KQZ-s dhe të administratës zgjedhore. Konflikti politik i shndroi ato zgjedhje në zgjedhje jo normale, kurse KQZ-n e çoi në kufit të zaurimit. KQZ-ja nuk ishte shkaku i atij konflikti, por thjesht një nga viktimat e tij. Për shkak të tij, ne nuk funksionuam kurrë në përbërje të plotë si organ drejtues. Për shkak të tij, administrimi i zgjedhjeve u disbalancua, kontrolli u dobësua, besimi tek procesi u minua. Mbi të gjitha, për shkak të tij, konkurenca u prish dhe votuesit nuk patën mundësi domethënëse për zgjedhur midis ofertave politike. Antari Komisionit të Ligjeve Bashkim Fino vlerësoi se të gabuar vendimin e datës 10 qershor 2019 të KQZ-s, i cili sipas deputetit socialist u kishte dhënë fonde për zgjedhje Partisë Demokratike dhe Lëvizje Socialiste për Integrim, edhe pse ato nuk ishin pjesë e zgjedhjeve. Pse KQZ-ja ka paguar padrejtisht nga taksat e shqiptarëve PD-n dhe LSI-n që futën në zgjedhje, kur dihet që ato dhe deklaruan botërisht që ne zafutemi në zgjedhje? Dy parti që s'kan marrë pjesë në zgjedhje nuk mund të marrin fonde me një vendim të gabuar paradhoni që ka bërë KQZ-ja për partitë politike. Dhe pyetja që kam unë është, duhet i kthejnë fondet këto parti? Natyrisht po. Dhe nëse i keni dhënë dhe i kanë konsumuar, të mos i bën fonde kur të bëhen zgjedhje 2021. Të llogaritën nga KQZ-ja e ardhshme çdo jetë. Por në vendimin të cilit e referoi deputeti socialist, nuk ishte parashikuar asnjë fond nga buxheti i shtetit për dy partitë, PD dhe LSI. Madje sipas vendimit, komisioneri Zguri nuk ishte pjesë e asaj mbledhje. Vetë Zguri tha para deputetëve se në dijenin e tij, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk u kishte dhënë asnjë fond dy forcave politike. Për zgjedhjet e 2019-s, dy subjektet nuk kanë marrë. Nga faqja e KQZ-s është vendimin fjalë për ndarjen e parave. Nuk ekziston as Partia Demokratike, as LSI-ja. Po doni t'u lexoj? Jo. Janë 36. Jo. Janë 36 subjekte pa këto. Ky ishte era e fundit që Klemen Zguri raportoi me statusin e kreut të KQZ-s para Komisionit të Ligjeve, pasi në fund të këtij viti aty përfundon mandati.